Bismillahirrahmanirrahim. Falenderimet, lavdrimet tona gjithmonë qofshin për Zotin ton, për shëndetjet më të mira me salate dhe selame. Qofshin mbi zotërinë tonë pejgamberin Muhammed alayhi salatu wassalam. Paqja dhe mëshira e Zotit qofshin mbi të, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij të ndershëm dhe mbi mbar ata që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar të shikues, vëllezër dhe motra, kudo që jeni, dhe na shikoni nëpërmjet ekranit të TV-s, ju përshëndes. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Duke e lutur Allahun xhalla shanu për pranimin e ibadeteve tona në përgjithësi që e munduar t'i bëjmë edhe gjatë kësaj dite të sotshme. Karvani ynë vazhdon udhëtimin e tij për çdo natë me mysafir të ndryshëm, mbrëm kishim mbrëmje kuranore me hoxhallar, hafezllar nga Prizreni, një mbrëmje me të cilën me të vërtetë ishim të kënaqur edhe njëve si emision që organizuan, por edhe të tjerë të cilët e shikuan dhe na thirrën pas në telefonata të shumta. Prandaj, ky karvan nuk do të ndalet deri në fund të Ramazanit, deri në ditën e Bajramit. Me shpresë tek i Madh Zot që sadopak jemi munduar të japim kontribut në gjitha sferat e shoqërisë tonë, në gjitha ato tematika që kanë nevojë secili, duke filluar nga vetvetja më pas edhe të tjerët. Të nderuar të shikues, jemi ka fundi Ramazanit dhe patjetër që ky muaj i bereqetshëm ka lënë gjurmë të fella në jetën e besimtarit. Dhe këto gjurmë neve duhet t'i hulumtojmë, duhet të flasim dhe duhet të shohim aty ku kemi qaluar, t'i përmirësojmë që vitin e kaluar mos shkojnë të njëjtat gjëra, të njëjtat ibadete ashtu siç kaloi ky vit. Prandaj, gjurmët e përjetshme të Ramazanit do të jetë tema jonë e sotshme, do të flasim në përgjithësi për punët që kemi munduar dhe i kemi bërë gjatë muajit Ramazanit që na kaluan ditët dhe ditët e mbetura, çka do të bëjmë deri në fund të Ramazanit. Për këtë mëson të kemi ftuar kryetarin e Këshillit Bashkisë Islame në Obiliq, hoxhën e nderuar Magjistër Behar Efendi Mekiçi. Hoxhë Efendi, mirë se ke ardhur. Me sugjeta, faleminderit për ftesën. Gjithashtu me ne sonte është edhe kryemori i Këshillit Bashkisë Islame në prezant doktor Orhan Efendi Bislimaj. Orhan Efendi, mirë se keni ardhur. Mirë se u gjem. Hoxhë Behar, e dim unë për veti kom ftuar prej natës parë në emision prej fillimit të Ramazanit. Një parsjetimet e juja të shumta kanë qenë ishit zënë me provime dhe me punë të tjera, mirë po deshte Zotit që tash ka fundi Ramazanit takohemi dhe ju falenderoj që ju përgjigjet ftesës tonë. Ramazani edhe si vjet na shkoi jo me atë lezetin që e ka, jo me atë lezetin që neve dim ta bëjmë shyhret Ramazanin jo në shtëpi tona, po edhe në mahall ku jemi, në xhami, në qytet përgjithësi. Na po e vërin këtu në Prizren, nuk është ai lezet i Ramazanit që shkishim deri para 2-3 viteve për shkak se pandemie. A është e njëjta gjendje edhe te ju në Obiliq? E dim, Kosova është e vogël, por ndoshta ka një aktivitet pak më ndryshe nga vitet e kaluara. Bismillahirrahmanirrahim. Zotin e falenderoj, salavat me pejgamberin dërgoj, elus Allahun xhaleshanuhu që këto ditë që i kemi agjëru, Zoti na i pranon. Amin. Edhe ibadetet tjera, adhurimet tjera, sadakajat, vizitat e cilat i kemi bën drejtësisht, inshallah Zoti e pranon. Shumë ka rëndësi që ky vit nuk është sikurse viti i kaluar. Mirë po prap ka një dallim prej viteve të tjera. Sepse vitin e kaluar s'kemi pas as taravih, s'kemi pas as ligjërata, s'kemi pas as iftare përbashkëta në familje ose në rrethin ton ku jetojmë. Mirë po është një mirë e madhe që njerëzit janë të etur edhe në Ramazan të mundohen në forcat e tyre dhe në format e tyre që Allahun dhul xhelal të adhurojnë dhe njëri me tjetrit maj lidhet farefisnore. Sepse lidhet farefisnore kanë një vlerë të madhe tek ne në Islam. Siç e dini shumë mirë dhe ju dy hoxhallar, profeti jon alayhis salam kur ka shku prej Mekës në Medinë, kanë dalë me prit burra, gra, fëmijë, tri, pleq, biznesmen, munafik, jahudit, po dhe musliman të sinqert. Dhe profeti jon alayhis salam i thot disa fjalë ato. Thot e juhen nas, o ju njerëz. Dhe nuk drejtohet o ju agjërus, o ju namazli, o ju musliman. Mbar njerëzimet. Pse thot kështu pejgamberi o ju njerëz? Shkaku se Zoti dhul xhelal thot wa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin, kemi dërgu ty profet për mëshirë, për kanë për mbar njerëzimin, jo vetëm për musliman. Për musliman ti pejgamber, i mësues o dhe refyz. Mirë për mbar njerëzimin i mëshirë. Dhe ky burr i madh ju drejtohet aty në njerëzve që kanë dash me prit, kanë dalë me prit dhe me qyr se çka po thotë ky njeri që të tjerët shumë po e lavdojnë. Thot e juhan nas afshu es-salam.
përshëndetu njani me tjetrin, jepni selam njani tjetrin, wa at'imu at'am, dhe ushqenin njani tjetrin, thirrën drejt, kanë darë, kanë iftare, thirrën njani tjetrin, wasilu l'arham, mbani lidhet farefisnore, wasallu bil-lejli wa nasu nija, falën natën kur të tjerët janë flajt, tadkhuluna al-jannata biselam, hinin xhenet kallaj. Dhe kjo është platforma dhe është kushtetuta njerëzore për tjetu me një shoqëri, me një familje, me një farefis ku ti je. Momenti që përshëndetesh me te, zemra jote dhe zemra ti lidhen. E dyta, masit e përshëndetesh, ki me thirë në drejk. Dhe momenti që thirë në drejk, imani dhe lidhet farefisnore. Kur ti imani lidhet farefisnore dhe namaz bëni, kur bëni namaz dhe gjenetin e keni. Dhe kjo Ramazan është lidhje edhe lidhje farefisnore, edhe është ibadet në veten e saj, edhe është adhurim, edhe pastrim trupi, pastrim shpirti, pastrim psikologjie, pastrim nderi. Me gjitha këto, për arsye se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam po thotë men sama Ramadanin imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Çaj njeri që dhe agjeron Ramazanin. Mi po ka dallim këto. Sepse kemi njerëz të cilët agjerojnë Ramazanin që ka me veç adet. Po që unë syfër, ka hangër, ka agjeruar syfër, as namaz, as vitra, as sadaka, as vizita, dhe një farë forme nuk e ka ibadet, po e ka adet. Dhe ky njeri duhet me ndryshu. Mos me lanë adet, po me ba ibadet. Dhe kur agjeron Ramazanin, imanin është me besim çka? Me besu që Zoti ty të ka ngarku farz Ramazanin të ka obligu. Ihtisaba duke llogaritë se punën që po e bëj për ty o Zot, vetë për ty po e bëj. Dhe Zoti Dhul Xhelal ty të paguon sepse ti mendon që Zoti ka më të paguon. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Do t'i falen gjunahet e tij. Dhe e kam thënë dikun me një ligjërat, Zoti t'i fal gjunahet, edhe shumë disa njerëzve kanë keq kuptuar. E po më thot një ditë më ka shkruajt njëri se cilat gjunahet t'i fal Zoti. Zoti Dhul Xhelal t'i fal gjunahet e vogla. T'i fal gjunahet me qëllim dhe pa qëllim të vogla. Dhe ato që Zoti don. Por gjunahet e mëdhaja, që janë sabal mubiqat, 7 gjunahet shkatërruese, agjëro sa dur se pa u pendu Zoti nuk t'i fal. Kjo është e para. E dyta, raport me njeriu. Hakin e tjetrit, nuk ta falë Zoti Dhul Xhelal edhe nëse 5000 vjet kemi agjëru çdo ditë. Per pa ma ba halal ti mu, agjerimi nuk e falat gjuna. Mi po gjunahet e tjera, të cilat çdo njeri, qoftë hoxh, haxhi, në xhami, në rrugë, në shtëpi, i shkollun, i ngritun dhe ju i ngritun, të gjithë ne bëjmë gjunahe. Sepse pejgamberi neve po na mëson dhe thotë kullu ibn Adam khata. Çdo bir Ademi është gabimtar. Po më i miri prej tyre çaj që pendohet në raport me Zotin, pendohet, raport me robin, kërkon falje, kërkon halallëk. Dhe Ramazani i ka këto vlerat mëdhaja. Dhe edhe ne atje ku jemi duke jetuar në Bileq, mundohemi me gjithë hoxhallarët edhe xhamia që t'jemi më pranë xhamatit, edhe me hutbe dhe iftaret nuk kemi pas mundësi të organizojmë sikurse në të kaluame. Mirë po ka qenë një aktivitet shumë i madh që jemi mundu edhe shoqata e Bereqetit që është në Obiliq, edhe kryemami, edhe sekretari, edhe arkatari, gjithë, edhe imamet e tjerë kemi nejt pranë dyrëve të skamnorëve. Dhe jemi mundu që iftaret e tyne, sofrat e tyne, fëmijët e tyne, t'jenë sikur se fëmijët e tjerë, edhe ata me sofra të mbushura nga Këshilli i Bashkisë Islame në Obiliq. Dhe jemi duke vazhdu dhe ka rëndësi që ta potencoj këtu që ne jo vetëm në Ramazan, sepse dojna me marrna dhe fenë shumë sezonale. Dhe Islami nuk është sezonal. Ramazan e sezonal. Vjen një herë në vit, një muaj e agjeron kalon Ramazani. Mi po Islami, imani, besimi, adhurimi, namazi, të nuk janë sezonale. Të janë përditshme. Po dhe ndihmat e tjerit nuk është sezonal. Nuk është vetëm një herë në muaj. Dhe ne Zoti ka dashur që shumë prej qytetarëve na kanë ndihmuar neven, kanë pru të na kanë grumbulluar ndihmat dhe ju kemi ndihmuar njerëzve dhe atë shumë jemi të kënaqur edhe ne si Këshilli i Bashkisë Islame në Obiliq. Edhe imamet, po gjithashtu edhe skamnorët, nevojtarët dhe unë lutem Allahun Dhul Xhelal që ata njerëz të cilët dhajnë, Zoti t'ia kompenzon
dhe pa dyshim që ja kompenzon, dhe këtë rast do ta shpjegoj në ngjarje me Imam Aliun radiallahu anhu, dhe prej kësaj ngjarje do të kuptojmë disa sene të mira. Fatimia, çika pejgamberit, gruaja e Aliut radiallahu anhu, ishte njëherë i kishte rënë qef me hangër një portokall dhe ishte smut. Dhe njeriu kur smuhet, shumë herë i bin në qefe disa ushqime të ndryshme, nga smundja, natyra trupore. Dhe jep një dinar me shku me blen një portokall. Imam Ali u shkon, duke këtij rrugës i del një gru me 2 jetima. Thotë Imam Ali, që sa ditë nuk kam hangër as kam pi, për Zotin po të lutna, a ki diçka të ju shesh ta jetima? Thotë Imam Ali, e kam nxjerr portokallin të cilin e kisha bler gruas tem, dhe ishte smut dhe ja kom dhanë jetima. Kur jam kthy në shtëpi, nuk më ka thënë Fatimia ku është portokalli. Pse u vanove? Pse s'ma prune ma shpejt? Unë më ka ra në shije, më ka ra kështu. Me po grua edukume, çika pejgamberit alayhi salatu wasalam. Grua e ngritshme, shumë e ngritur, dhe nuk pi thot asnjë fjalë. Po dhe Imam Aliu s'pi thot kurrë se kishte me vete portokallin. Dhe mas një kohe, dikur nga mramja, mas namazit të ikindis, po vjet dikur po treket ndir. Thotë, a shtëpia Imam Aliu? Thotë, po unë jam. Thotë Imam Ali, një njeri i ka dhuru 9 portokalla. Thotë, urdhna. Thotë, jo ke gabu adresën. Thotë se 9 portokalla për mua nuk janë. Nëse dikush më ka dhuru hedije dhurat, duhet me qenë 10. Sepse një kom dhënë për Zotin, e Zoti ma kompenzon me 10. A nëse me nanë për dikë tjetër. Thotë, vallahi kom shef edhe një se 10 janë. Dhe kompenzimi nga ana e Zotit Dhul Xhelal është 1 me 10. Por Ramazan është me 10, me 100, me 700, me 7000 dhe pa kufi. Dhe kur jemi këtu te Fatimia radiallahu anha, më ka bë përshtypje shumë sjellja e pejgamberit sa me këtë grup. Sepse jemi të fol Ramazan, po mëse po ra fjala e kësaj gruaje të ndershme, do ta përmend edhe këtë rast. Pejgamberi jon alayhi salatu wassalam, atë shumë që e ka dash Fatimen, se ka qenë vajza e tij, kur në jetën e tij pejgamberi alisa, dhe merrni historia të pejgamberit lexoni. Merrni historinë e Ibn Hishamit dhe historia të ndryshme. Dhe ka pe lexoni ato historia rën. Po them juve kushtimisht, po përgjithësi njerëz e gjeni që kur i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam vajzën e tij ulun se ka prit. E para. Sa herë ka ardhur, edhe nëse ka ardhur 2-3 herë në ditje, Fatimia te pejgamberi te baba i saj, pejgamberi është ngrit edhe ka përçap. Jo vetëm kaq, po e ka hap gjyben e tij. Edhe ka shti Fatimen gjybën gjoksin e tij, atë shumë që e ka ngrit. Dhe pejgamberi jon alayhi salam, kur i ka vdek gruaja e tij, që po thotë Zoti Dhul Xhelal, wa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin, kemi dërguar mëshirë. Kur ka vdek Hatixha, ka qu amul huzni, viti i mërzis. Mandej kur i ka vdek nana, ka ardhur një gru, Halimetu Saadi, e cila i ka dhënë gji pejgamberit alayhi salatu ka qenë nan prej qumshit dhe ka pas. Thotë që pejgamberi ka qenë ulur në gjybën e tij, kur ka ardhur Halimja o shqu prej gjybes, ja ka shtri gjyben edhe ka ul, e ka pas vetëm nan prej qumshtit, ka thirr të ajo qumsht dhe se ka pas nan biologjike. Po si të ishte nanës e tij, çka kish me bë profeti alayhi salatu wasallam. Dhe kjo do të tregu mëshirën ndaj gruas, ndaj fëmijët, vajzës këtë rast, ose ndaj nanës. Dhe Ramazani është mëshirë. Dhe njeriu duhet të qetë mëshirë, do të qetë mëshirë nga zemra e tij këtë muaj. Po jo vetëm këtë muaj, se thash paraprakisht që nuk do të jetë Ramazani sezonal. Por nana, vajza, gruaja, vllau, motra, kujshiu, jetimi, fëqiu jot, hoxha, xhamati, gjithta duhet me qenë të rahmetshëm gjatë 12 muajve. Mirë, po njeriu mundet nga një me lëkund, nga imani i tij, nga besimi i tij, herë më shumë e herë më pak. Hoxha Efendi, me vërtet ky Ramazan që na kalon gjumë të ndryshme në jetën tonë. Në veçantë ato gjeneratat e reja që shohim që kanë filluar të agjërojnë, është kënaqësi e madhe të shohësh për shembull ne kemi për familjet tona 7 vjeçar, 8 vjeçar fëmiu, të mos e prish asnjë ditë ose ta prish me zor nga frika e nënave, familjeve që mos do t'i ndodhë diçka me jetën e tij. Ajo që në intereson më shumë gjumët që i leh Ramazani është edhe ajo thënia e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që e ka përmendur më herë xhallar, që fillimi i tij është rahmet mëshirë, mesi i tij është magfiret falje dhe fundi i tij është largim nga zjarri ose shpëtim nga zjarri. Çfarë gjumë përmes këtij hadithit të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam mund të kuptojmë se Ramazani le në jetën e besimtarit? Edhe ne që kemi agjëruar që sa vite e kuptojmë dhe ditëshin e parë jemi njerëz më të rahmetshëm.
Jemi njerëz më të plagësht. Nuk mendojmë shumë keq. Nuk veprojmë keq. S'duhet jemi për çdo ditën e parë. Mirë po, me se Zoti ka bë 10 ditën e parë rahmet, te na ndezet ajo mëshira në zemrat tona dhe reflekton të tjerët. E para, e dyta, Zoti është shumë i mëshirshëm. Dhe nga mëshira e tij e ka bërë që edhe njerëzit të mëshirohen, edhe shtazet, edhe shpezet. Dhe jo vetëm ne si njerëz. Dhe kur reflekton më së shumti se sa i mëshirshëm është Zoti ju, është raport me Firaunin. Firaunin kohën e Musës alayhis salam ju thot popullit vet ana rabbukumul a'la. Unë jam Zoti ju më i madh. Dhe Gjibrili alayhi salatu wassalam prej katit shtatë qiellit i hap 600 palë krah, i thot Zotit am leje mu o Allah, am leje mu o Zot, të shkoj edhe të shkatërroj atë Firaun. Thot Allahu dhul Gjelal, krijesa është e gutshme. Kurse njëm krijues në ngutna. Mandej po thot Firauni, alayhi la'natullah, thot ma alimtu lakum min ilahin ghayri. Ose ma wajadtu lakum min ilahin, s'po di, s'kom gjetë mos Zot tjetër përpos për juve. E Zoti thot tash, Firaun, Gjibrilit, tash. Edhe dini ngjarjen që ka ndodhur dhe dini edhe shikust, mirë po ajo pjesa që shumë na intereson dhe na ndërlidhet tash është kur Gjibrili alayhi salatu wasalam ka shku në ujë, në deti edhe ja ka mush gojen me zall nga frika se po thot la ilaha illallah e Zoti është shumë i mëshirshëm, kom e fal Zoti. Zoti është shumë i mëshirshëm, kom e fal. Kjo është e para. E dyta, edhe toka, edhe ajri, edhe deti, edhe kodrat, edhe hana, edhe dielli, edhe qielli ankohen te Zoti dhul Gjelal. Dhe i thojnë Allahu Gjeleshanu Zoti madh. Njeriu të cilin e ke kriju dhe neve ndaj tij na ke nështru, ai ndaj teje është kryeneq, është mos falenderos. Ana leje neve, thot uji, am leje mu të dal prej vend, prej vetes teme dhe ti marr. Qielli thot am leje mu që të shkatroj penal. Toka thot am mu që të dridhe. Allahu dhul Gjelal thot, sikurse ju të keshi kriju njeriu, le rahimtumuhu, do ta mëshironi atë. Mirë po thot, unë e kom kriju, unë i mëshiroj ata. Dhe është shumë interesant që Allahu dhul Gjelal çdo sen që ka kriju për mua dhe për ty dhe për atë. Krejt gjanat i ka kriju për neve. Tokën, ajrin, ujin, shtast, shpest. Dhe na ka bë me këmbs këtu. Çfarë thot Zoti dhul Gjelal? Gjitha ja kom hadith kutsi, gjitha i kom kriju për juve, ama ty thot kom kriju për mua. Krejt i kom kriju ty. Mëshirë, i rahmetshëm. Vetëm te me kanë i krijuar për Allahun dhul Gjelal. Në falenderim, në adhurim, në ibadet, në sejdë, s'ka lyp Zoti më shumë prej teje. Dhe magfiret është dhe ditë i mesit, kur njerëzit shumë bajnë tesbih, dhikr dhe kërkojnë që Allahu dhul Gjelal mi fal. Dhe Allahu është falës. Thot Zoti dhul Gjelal, la taqnatu min rahmetillah. Mos për shpresat e Zotit. Allah e ka mëshirën e madhe. Thot Allah dhul Gjelal, nebbi ibadi ana al-Ghafur Rahim. Mësaj ata, tregoj kujna Allah, i thot me thonë, rëb vetëmi. Pse unë jam shumë i mëshirshëm. Zoti nuk na ka shtin edhe më frigu pe Zotit. Zoti na ka shtin edhe me adhuru Zotin. Zoti neve na don kur ne adhurim Allah dhe lutemi. Dhe kur dur that nuk na i lën. Dhe Allah është falës i madh. Dhe Allah i fal gjitha gjunat që ai don. Dhe që ka thonë për mëson, në hadith vërtet, Allahu dhul Gjelal i falë gjitha gjunahët. Ila al-mujaharun. Për pas ato gjunahët që ti deli bënë dhe ngritesh me mendje madhësi, me kryenësi, ta Zoti ta falë. Lavdohesh me to. Lavdohesh me to, Zoti nuk ta falë ta. Dhe ditë që i fundit, letë komi në nar, për çdo natë Zoti dhul Gjelal emrat njerëzve i fshin për xhenemit. Ti si ti nuk je. Ama natën e fundit Ramazanit, kom e largu Zoti për xhenemit emra, kom i falë mi qunë xhenet, sa s'ka falë për 9 ditë tjera. Dhe Zoti dhul Gjelal, për hatër neve agjeroslive, na që agjerojmë, i thët xhenetit zbukuraho. Për kënë Allah i thët xhenetit. Çdo natë i thët Zoti xhenetit zbukuraho. Për robët e mi të cilët agjerojnë, nuk hajnë, nuk pinë, ndalohen prej atyne të cilat i ka të leju me mujve tjerë,
për hatër tem, ti o gjenes bukurohë se ka me tarë njës në dhaj, ka me tarë me agjerim. Dhe ka ba Zotit dhe gjera në gjenet një delë bebur rëjan, dera jote që ke agjeru. Dhe thëtë pejgamberi jonë alejsa, el-Qur'anu wa sijamu shefaatani jo me l'qiyame. Edhe Kurani, edhe namazi, është ndërmjetësus dajteje. Ka marrë Kurani me të ka përdore me thonë Allah që kjo ka lexu Kuran. Dhe ka marrë agjerimi për agjerusin, dhe thonë Allah që kjo ka agjeru. Ka përdore deri zvarë ngre dhe në gjenet. Dhe shumë për njerëzve mendojnë që në udim e lexu Kuran arabisht, e çka me bë? Po ti që e lexon elhamdulillah në kullu vallahi në nata në namaz, po çaj o Kuran. Edhe çaj Kuran namaz plus ibadet edhe agjeru shumë. Po ti e çaj. Bash ti e çaj. Dhe Ramazani lën gjurmë sepse pejgamberi alayhi salatu wasalam një herë duke hyrë në hutbe thot amin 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 3 herë. Sahabët thonë ja Rasulullah 3 herë po thu amin. Dhe s'kemi ndëgju kur një herë duke thonë amin amin. Thot vallahi er Gjibrili tash. Duke hyrë në hutbe po thot thuj amin o pejgamber. Allahu dhul jalali ka mallku. Edhe unë pe mallkoj atë njeri I cili hin Ramazani, muj Ramazanit. Dhe nuk ndryshon kur gjë veprat e tij, zemra e tij, mendja e tij, logjika e tij, edhe duke qenë agjerueshëm edhe namazli, edhe del ditën e Bajramit, I njëjtja që ka hin Ramazan. Zoti e ka mallkuar atë njerëz. 30 ditë po agjeron. E nuk po ndryshon hiç. Është më marr me veten tonë. Çfarë njeriu je? Ose po agjeron me dyftërsi, ose agjeron për mendjemallsi, ose nuk e ki për Allahun dhul xhelal, ose je njeri I shmendur. Gjithë këto ditë rana dhe gjata dhe të mundimshme dhe duke punu njerëz punë të ndryshme, duke agjeru, edhe në fund me kalu Ramazan edhe ti mos më fal gjunat e tua, Zoti ka mallku. Dhe dyta është ai cili përmendet thot person, ai që përmend na unë te ai. Edhe nuk thot Allahu salli ala Muhammed ben salavat, Zoti ka mallku. Dhe treta ai cili ka 2 prind ose njërin gjatë dhe mes tyre nuk ka hyrë në xhenet. Po, a ka ma humbje madhe kur I ki babën edhe nanën gjallë, nuk I respekton, nuk I dën, nuk I nëron, nuk lutën ata për ty, dhe mos me hitin xhenet. Dera dhe babes edhe nanës në xhenet. Hasan el Basri kur I ka dek nana ka qajt shumë, madje ka dek baba ma vonë, atë ka qajt shumë të vorët, pe thojnë nxënësat o imam. Po pse po kanë kaç shumë? Ana ka mësu Zoti me bë sabër, pejgamberi na ka mësu, ti vetë na ke shpjegu. Thot vallahi thot po kaq se 2 dyrë në xhenet I kam pas qel. Kur më vdish nana më mbyll njana. Ndiq edhe baba ka do të majën. Në të kuptim ka do të hi. Ka pas frikë. Dhe Ramazani do të më pas kët mirë po është një rrezik I madh Ramazan gjatë tyne muajve, gjatë tyne ditëve këtë muaj më fal. Sepse Ramazanin njeriu din edhe me vjedh, sikurse namazin. Ka thënë për mëson ka njerëz që të vjedhin namazin e tyne. Po ka dhe njerëz të cilët e vjedhin Ramazanin. Qysh e vjedhin Ramazan? Shkon fol keq, nin keq, vepron keq, e hub ditën pa lidhje as ibadet, as tespi, as dhikr, as sadak, as vizit, të mashtron për ta vjedh dikush Ramazanin. Ose interneti, ose telefoni, ose seriale të ndryshme, ose e çon kohën ka. E këto ty ta ka vjedh Ramazanin. Tregohet një rast interesant është Imam Maliku. Imam Maliku kishte shumë nxënësa në Medinë dhe ka ardhur një za shumë I lartë nga jashtë. Po thot kush don me pa një elefant. Dhe në realitet arabët nuk e kanë ditë çka është elefanti prej kohës të Abrahas kur ka shkuar me prish çabën se s'kan pa kur në jetën e tyre se s'kan tokat arabe edhe elefant. Dhe kanë dalë krejt nxënësat kanë dalë. Ka me vetëm një njeri të cilën dhe historia e përmend. Se është për nxënësa më të mirë Imam Malikut Yahya Laythi. Yahya Laythi është edhe sot na po e shpjegojmë këtu që sa vite ka vdek Yahya Laythi, Imam Yahya Laythi, që ka qenë nxënës I Imam Malikut. Pi thot Imam Maliku pse nuk po del? Thotë Imam ka marr ty me të pa edhe jo elefantin. Dhe kështu në këtë rast neve po na vjedh dikush Ramazanin, po na vjedh dikush agjerimin, po na vjedh dikush veprat e mira, po na mashtron. Dhe do të më pas kujdes shumë. Mëse te Imam Maliku do të tregoj një sinqeritet dhe një burni tina për shkak se Ramazani do të më pas me ndiku tek ne. Me lanë gjurmë mas Bajramit. Ato e dimna se kush jemi dhe çka jemi. Thotë që Imam Maliku, dhe kjo është realitet, ka qenë edhe imam, edhe khatib, edhe ka qenë mifti, ka mësu nxënësa, ka qitë koka djetarve, dhe mas një kohë Imam Maliku e ka braktis xhamin e pejgamberit e Islam. Po I thënë nxënësat, po I thënë xhamati, po I thënë hoxhallar,
Pse e ke lanë? Ja vjep disa arsye jo të mira. Pa ata pi vjen marrë mi thonë hoxhës Imam Malikut nuk është kjo e vërtetë Imam Malik. Po ka dhënë realitetin pse po na braktis. Dhe një ditë 3 hoxhallar shokët e tij të nivelit të Imam Malikut kanë shkuar te Imam Maliku dhe ky ishte shtret ose shtrit me një krevat duke të nëshirë sikur se po jep shpirë. Po i thojnë Imam, kemi arë me të vetë në emën të Allahut dhul Gjelal, me na tregu pse xhamin e ke braktis. Thot vallahi alaula sikur se mos është akhir yawm fi hayati, dita e fundit e jetës tam sot nuk ju kisha tregu. Thot cila është ajo? Thot vallahi ka provu Zoti me një smundje, nga njëherë dikuj i rrjedh urina, rrjedhës e urinës, dhe më ka ardhur marrë në xhamin e pejgamberit, në vendin ku ka pru Gjibrili shpallje, ku ka ardhur Gjibrili e Mikaili, ku ka qitë kryt sejdë pejgamberi, e ku u fal Ebu Bekri, e ku ka mësu Omeri, e ku ka nejt Osmani, e ku u knaq Aliu, e ku ka mësu sahabt, e ku i kanë fal taravit ata njerëz të mëdhaj, e mu me m'pik ndonjë urinë, Zoti ju nderoft juve, me m'pik urinë mu pej trupit tem, kur s'ka mujt me bëhat punë, e kom lanë xhamin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Kjo sinqeriteti, si me Zotin, si me Ramazanin, si me xhamin, si me xhamatin, si me sadakan, si me vitën, njeriu do të më qenë i sinqert. Dhe do të më qenë lidhja e tij shumë e prekshme me Zotin dhul Xhelal. Do të besoj që mas Ramazanit nëse njerëz duhet që të ndryshojmë. Sepse Ramazani ka qenë me plot begati, me plot vepra të mira, dhe ti mos t'jesh sezonal, po t'jesh njëri adekuat në Islam. Dhe kjo neve na duhet edhe si hoxhallar, po edhe xhamatin më shpjegoj dhe më mësu që të jemi më jashtë Ramazanit sikur se Ramazan. Inshallah, doat lutjet tona janë që për herë të bëjmë ashtu siç kemi qenë Ramazan dhe pas Ramazanit, dhe nëse nuk mundemi në atë mas që kemi qenë me gjitha këto aktivitete të ibadetit, spaku ta përcjellim me ibadetet tjera të cilat janë. Orhan Efendi, Hoxha Behar përmend disa prej këtyre gjurmëve që i le Ramazani në jetën besimtarit në përgjithësi. Por mund të them që gjitha këto gjurmë prekin imanin e besimtarit. Pra gjithë këto gjurmë që i përmendni, qoftë falja e Zotit, qoftë mëshira, po qoftë edhe ndihma që e bën njëri tjetri, besimtarët gjitha këto lëjnë shenjë dhe gjurmë përjetshme edhe në zemrën, shpirtin, në përgjithësi në imanin e besimtarit. Çish mund ta kuptojmë në përgjithësi këtë gjurmë që i le? Bismillahirrahmanirrahim. Faleminderit për pyetjen, Faruk Efendi. Po ashtu kemi kënaqësinë që kemi Mulla Beharin këtu, jemi nderuar me prezencën e tij për edhe jemi në 10 ditën e fundit të Ramazanit. Edhe tema është mirë dhe është shumë e qelluar që jo se edhe shiu kur bjerë e këshyrëm, a ka shku vetëm si përmi asfalt, apo pak ka depërtu e kalon gjurëm. Nëse kalon gjurëm, ka bereqet. Nëse nuk kalon gjurëm, ka ras sel, a nuk ka bereqet. Esenca është se si ta kapitalizojmë agjerimin jetën tonë. Na dim që është ibadet ndaj Allahut dhe nuk diskutohet, por ajo urësia, ai hikmeti i të madhit Zot në ibadetet me të cilat na ka ngarkuar neve, nuk është vetëm që ne t'i kryjmë këto sa për të thonë apo sa për, si ibadete, e që këto të mos kanë efekte në jetën tonë. Këto janë ibadete, por efekti i këtyre ibadeteve kthehet tek ne. E tash hajde gjurmët të flasin për gjurmët, në çfarë aspekti lën gjurmë, sepse por nuk mbetën këto gjurmë në shpirtin ton, në zemrën ton, në vetdijen ton, nuk do të reflektojnë këto gjurmë as në jetën praktike, sepse gjithçka buron prej zemrës. Më pëlqeu një fjalë që tha miku ynë juaj Fatmir Muja, poeti, ku tha se dielli edhe pasi të perëndon e lën ngrohtësinë. Dielli dhe pasi të perëndon e lën ngrohtësinë. Edhe është shumë e vërtetë që e lën Ramazani edhe pasi të kaloj, duhet ta lej ngrohtësinë. Kjo ngrohtësi duhet na përshkoj neve, duhet na
ëmbëltoj shpirtin, e kur na ëmbëlton shpirtin, do të na del edhe fjalët e ëmbla do të na dalin prej gojës, edhe veprat e mia do të na dalin prej nesh, edhe sjelljet e mia do të na dalin prej nesh, gjithçka do të del ëmbël prej nesh. Kur ëmbëltohen zemrat, ëmbëltohet gjithçka. Kur thartohen zemrat, thartohet gjithçka. Ramazani është direkt e prek atë nervin e sinqeritetit. Nëse ka ibadet në islam që e prek direkt nervin e sinqeritetit, është Ramazani. Edhe zekati po. Edhe namazi po. Po edhe zekati po, sepse pse zekati? Ata të cilët japin pasuri, diçka që është vërtet e dashur për njeriu. Është e dashur për një, sidomos bazë fjalë për dikush që ndoshta nuk ka ku ta dim sa pasuri, por me ato që ka zemrën e madhe dhe jep pasuri për të tjerët. Jep zeqat, jep bën hajrate. Nuk do të mund ta bënte një gjë të tillë pa pasur një prekje të nervit, sinqeritetit të tij në shpirtin e tij. Më thonë, është tepër sinqert në relacion me Zotin. Të t'ishte shumë e kot, dhe shumë e kot, nëse në kalon agjerimi, ashtu si shta dhe Molla Behari në atë hadithin e pejgamberit alayhis salam që ka thonë amin, nëse dalim pa i shiju e pa i përjetu gjurmët e këtij agjerimi. Nuk janë një ditë, nuk janë 3 ditë, nuk janë as 10 ditë, janë 30 ditë. 30 ditë agjerim. Me këto 30 ditë, nëse e kemi agjeru çdo ditë imanen wahtisaben, me iman tamam që duhet në relacionin një raporti, një sendërtim të raportit mes nesh dhe Allahut. Wahtisaben, edhe gjithmonë duke shpresu se e mira e këtij ibadeti, relacioni jonë me Allahun, vepra jonë tek Allahu do të vlerësohet dhe do të na kthehet, nuk ka mundësi që njeriu të mos përfitoj. Nuk ka mundësi që njeriu të dalë për këtë agjerimi pa qenë i stërvitur, sikur ata atletat e mirë që nga aspekti fizik janë të përgatitur, janë vital, janë stërvitur në kreta relacionet. Në këtë kuptim shohim që agjerimi kalon gjurmë, lën gjurmë, edhe 30 ditë na mjaftojnë për të qenë kryengritës kundër dukurive e vesjeve të ligave që kemi mujtë mi pas në jetën tonë. Por besa është edhe mos të harroj me përmend tash ato shprehit se pse edhe ne kemi si imam ndonjëherë duke i këshilluar xhamatin, nuk kemi thonë nëse e falish namazin e sabahit 40 ditë, atëherë mos e bën merak se s'kemë mujt me nejt pa fal më. Është një hapësirë, është një maraton e mjaftueshme sa për të lënë edhe gjurmë shprehive. E keni vrejt edhe pas Ramazanit në një disa ditë, sidomos në çfarë ditën e parë të Bajramit, ditën e dytë, ditën e tretë, ta kemi problem të ambientohemi me relacionin e ri tash, gjithmonë të mendu se mos po prishi Ramazanin. Kur dojmë me hangër diçka, po me pi diçka, hopa mos jam agjerushëm. E kjo të tregon se gjatë agjerimit kemi qenë të përkushtueshëm. Edhe kemi marrë seriozisht si obligim, gjersa 30 ditë na kanë lënë edhe këtë vest mirë tash ta quajnë thojza, këtë shprehi të mirë. Imam Suyutiu rahmetullahi alayhi me në rast se pa djalin e tij kur i tha dikuj që nuk i pëlqente apo kishte një punë, nuk ishte njëri shumë i mirë, edhe ky djali Imam Suyutiut pi thot atij tjetrit, qen birqani. Imam Suyutiu i tha, ruje gjuhën, mos ja thuj
sepse nuk është shprehje e mirë. Në fakt se në ndërlidha e ngatrova pak hapin, djali i tha një qenit tamam që ishte qen bir qeni. Po Imam Suyuti ja të reki vrejt, tha mos i thuj as qenit që mund mësohet gjuma, mi thonë edhe njeriut. Thjesht ndonjëherë Ramazani na hek do shprehi që kemi pas, të liga, do vese, do sjellje, pse është edhe të agjeroj edhe goja, të mos folim fjalë që s'duhet mi fol gjatë Ramazanit. Në mënyrë që të distancohemi përfundimisht prej këtyre shprehive. Tek e fundit. Allahu fuqiplot idha an'ama Allahu 'abdan yuridu an yara athara ni'amihi. Allahu kur e begaton dikënd, kur jep ndonjë mirësi, ka qef me i pa gjurmët e mirësisë tij tek ai rob. Edhe do ta dim si besimtar, si musliman, si agjërues, se Allahu na bani nasib me agjëru edhe vërtet jemi të dalë fuqishëm. Si besimtar jemi stërvit edhe nga aspekti shpirtëror, edhe nga aspekti fizik. Jemi tash shumë të stërvitur, shumë kryengritës kundër të këqijave. Edhe Allahu don që këto elemente, këto tipare, këtë nimet që na boni nasib me mbërrinj agjerimin edhe me i dalën s'ka agjerimit, me na pa gjurmët e këtij agjerimi edhe në jetën tonë praktike. Prandaj gjurmët e përjetshme të Ramazanit, që është edhe titull i emisionit, duhet të vazhdojmë pas Ramazanit sidomos. Dhe këto gjurmë, ashtu si qemi si melek duke agjeru në Ramazan, se vërtet si melek, ma shumë se melek bile. Se melekët nuk e kanë atë elementin e epshit e të egos, për dallim që prej nesi njerëz e kemi, dhe kur ne kemi arrit të distancohemi nga të gjitha këto kënaqësi, ja kemi te kalu melekëve. E tash edhe pas Ramazanit duhet ta vazhdojmë këtë çësje tonë si melek, si agjërues, edhe nëse nuk jemi agjërues. Nëse vazhdojmë kësaj, atëherë edhe Allah është razi se gjurmët e bereqetit ti, nimetit ti, mëshirës ti, na kanë kaplu neve, e që është synim i agjerimit me na bot tërbije në ibadet ndaj Allahut, por ky ibadet me reflektue në jetën sociale, në jetën kolektive, në jetën familjare, në jetën individuale, në jetën shoqërore, të punëtorit, të punëdhënësit, të udhëheqësit institucionit, të bashkëshortët, të secila kategori e shoqërisë. Shpresojmë që të bëhemi prej atyre që e meritojmë atë lartësim që Zoti jo ka bërë me legjve, qoftë për shkak të ibadeteve që bëjnë ndaj Zotit, për qoftë edhe për ulësinë që kanë dhe përgjegjësinë që kanë ndaj Zotit. Hoxhbeari përmendet shoqatën bereqetin, një shoqatë që me të vërtet edhe këtë vit, edhe vitin e kaluar ka qenë shumë aktive në përgjithësi në Kosovë, edhe tek ju në Obiliq, po edhe tek ne në Prizren, shohim aktivitete të ndryshme në TV të ndryshme që përveç ndihmave humanitare që kanë shpërndarë, kjo pakoja ose sofra e Ramazanit, pakoja e Ramazanit, kanë pasur edhe aktivitete tjera. A mund të themi që këto ndihma që besimtarët i dedikojnë gjatë muajit Ramazanit, përmes shoqatës bereqeti, që i kanë dedikuar dhe ato kanë shkuar në durt e të varfërve, që kanë mëruar dhe atyre që kanë nevojë. A mund të themi që këto ndihma, kjo sadak në përgjithësi, le gjurmë në zemrat e besimtarëve, në shpirtet e tyre, dhe këta njerëz nuk do ta ndalin dorën e tyre, nuk do ta ndalin ndihmën, sadakën e tyre edhe pas Ramazanit. Mas pari duhet të kuptojmë një herë mirë, edhe populli duhet të kuptojë se ata të cilët e njohin më së miri popullin janë hoxhallarët, imamet. Dhe nuk ka mundësi të njeh territorin ose popullin përgjithësi në Kosovë, as sociali, as komuna ashtu mirë, sase që e njeh hoxha. Për shkak se imami në atë vendin ku ai vepron, i njeh edhe kryefamiljarin, edhe familjet, edhe vllatë e tyne,
edhe hallet e tyre, edhe skamjet e tyre, edhe nevojat e tyre, edhe gëzimet e tyre, edhe mërzitë e tyre, shkaku kryesor që është 24 orë me xhamatin. Dhe nuk ka imam që janë shpërndam. Nuk ka vend territorin e Republikës tonë që Bashkia Islame nuk është shtrime. Qoftë me këshill Bashkisë Islame njëkohësisht edhe me xhami. Dhe afërsisht besoj që 90% edhe të fshaturat janë të mbulume me xhamia dhe me imam. Dhe imami në atë pjesë e din edhe nëse e pyetën në gjumë, ai e din se fshati i tij ose xhamati i tij ku e ka xhamin e din se çfarë nevoja dhe kërkesa kanë. Kush është lazë më shumë? Po, kush ka nevojë më shumë të. Dhe këtë rast edhe qytetarët edhe besimtarët të cilët kanë participuar në sofrën e bereqetit, këta e dinë shumë mirë sepse shkon në dorën e saktë dhe shkon në dorën e nevojtarit. Dhe mas më rëndësia është me shkon në dorën e ose në shtëpinë e nevojtarit, për shkak se unë si qytetar i thjesht po du me pagu një pako që është sofra e Ramazanit, e cila është prej 25 euro. Po, kush dën ka dhe prap ka ku, që në edhe në xhamia ku unë jam imam shërbej, kam tregu xhamatit edhe në hutbe, dhe shumë prej atij xhamatit me herë mas xhamas kanë shkuar dhe kanë bë secili njëtë ka bë për familjen e vet, e bën jetë për familjen e tij, për prindin që ka vdekur. Për këtë bën jetë është sadak për ta, dhe ato në atë pako hyn gjanat elementare për një familje skamnore. Dhe në Ramazan nuk ka më sebab se sa në Ramazan me bë sadaka. Sepse siç e thash më herët, ajo shkon tu shumë fishu edhe pa kufi. Zoti din sa shpaguhet ose sa paguhet ajo. Dhe prapo ne them që njerëz të cilët më shumët dhe më mirë e njohin xhamatin janë hoxhallarët. Dhe dikush prej popullit që nëse don me bën ndonjë sadaka për skamnorët, atëherë është mirë të konsultohet me imamin e tij që ka në lagje ose në fshat ose në lagje kudo që ka xhamin, dhe mandej imami lidhet direkt me institucionin, me Bashkinë Islame në atë vend ose Këshillin e Bashkisë Islame në atë vend ku ai jeton. Mirë, po tash këto ditë, edhe dje që ka qenë nata e kadrit edhe sot edhe 2-3 ditë sa i kanë met në vijim. Tash e kemi edhe sadakatul vitrin, që unë mendoj që nuk ja kemi dhënë hakun edhe na si hoxhallar me fol shumë për këtë punë. Kjo punë është shumë e rëndësishme. Po. Sa është hadithi i Abdullah ibn Mesudit që thot, ka thënë pejgamberi faradana, me ka bën neve obligim pejgamberi, farz, vajib, që me nxjerr vitrin. Çdo person, çdo musliman e ka farz, e ka obligim me nxjerr sadakatul vitrin. Dhe është hadithi tjetër që thot pejgamberi alayhi salatu wassalam ne ka obligu me nxjerr sadakatul vitrin, arsyeja fjalët e dyta që kemi fol, përgojimet që i kemi bë, shpifjet që i kemi bë, më ne pastru Ramazanin ton. Do thot sadakatul vitri është për ty, për të mirën tonë. Dhe e ki obligim nga ana e profetit alayhi salatu wassalam që ta nxjerrsh. Dhe nuk ka njeri i cili nuk ka gabuar gjatë Ramazanit. Nuk ka njeri. Dikush është nervozuar, dikush ka shajtë, dikush ka fyje, dikush ande e për me shku Ramazani jeti pastër. Se e ke agjëru, vitën do të me pagu. Vitën do të me pagu. E dyta është pse mu pagu vitra, për shkak se edhe skamnorin e gëzon në ditën e Bajramit. Kjo është arsyeja ose qëllimi i vitres. Mirë po, dietarët kanë menduar se çfarë sadakaje është më e mira me dhënë këtë dunja. Cila sadakaja më e mira dhe cila është e vazhdueshme gjatë jetës kur ti vdes po ti tërkush jeton. Kanë thënë sadakaja më e mira është që njeriu të shpenzon në dituri, në nxënësa, në studenta, sepse sa të është ai gjallë, sa mëson, sa lexon, sa shkruan, sa kontribon, ty se vape të vorrjet kanë me të ardhë. Dhe me se o kështu, atër edhe ne, tre dhe hoxhallarët e tjerë, dhe imamët e për xhami, ne jemi prodhim i kësaj, edhe i sadakas, edhe i vitra, edhe i zeqatit. Dhe sa herë që ke mendu me dhanë sadaka dhe vitra dhe zeqat e këtë, atër është mi dhanë këtë muj.
Dhe ma mirë se sa me shkone me medrese, me shkone për studenta të fakultetit studimeve islame, me shkone për të vende ku po përmes xhamive, përmes këshillave, përmes këshilla, me shku, unë thashë edhe në fillim që mas pari konsultoj me imamin, mandej imami është me këshillin dhe këshilla është me kryesin e Bashkisë Islame. Dhe këtë formë ti ja ke arrit që me shkollu dikon dhe çaj i cili është shkollu me parë dhe mundin tën, çaj ka më dhënë mund për evlatet tu, për pasardhësit e tu. Dhe kjo është ndërlidh. Ka mu lut për ty e për familje. Mbarë edhe nëse nuk lutet heqaj, ka harru mu lut, vetë veprat e tua që bahen, ato do të rrinë, do të shkojnë taj i cili ka shpenzu edhe ka dhanë sadak për atë nxënës ose student. Shumë mirë e preka si ti, beso sot para se të vinim në emision, më takoj dikush edhe për më të hoqë, ku mi dërgu bre vitra s'po di. Bire e kishte kontaktu dikush vllai i tij prej jashtë, dhe po i thotë jepi vitrat kështu. Dhe ky po thotë ku më dhon vitrat. Alo njerëzit e kanë këtë dilemë, që është më rëndësi se shpeshherë qytetarët, xhamati po bëjnë gabime në mënyrë të pavetdijshme ose janë prej deklaratave të ndryshme që po lëshohen nëpër terren. Elementi i vitrit është çështje institucionale. Në këtë e shtetit islam, këtë rast është Bashkia Islamit në Kosovë që kujdeset për çështjet fetare. Ato 8 fonde, 8 kategoritë që janë në ajetin e Kur'anit, përmendura se vitri, zekati, ndihma që kanë për 8 kategoritë. Sipas ulemave islam, është një ajet që jep të drejtë udhëhecit të shtetit islam, ose në këtë rast princit të muslimanëve, ma mirë me thonë princit të muslimanëve, i jep të drejtë me favorizu një fond ku do t'jepen ndihma, qoftë zekati, qoftë sadakatul fitri, dhe këtë të drejtë e ka të garantuar udhëheci muslimanëve. Domethënë, jo me i shkep në 8 fonde, varfrit, ati që do m'ja përfitu zemrën për islam, ati robit që është i zonën rob me liru robin, ose ati që ka mbetur udhëtar në rrugë, ato 8 kategoritë tash mund të më ndihmoni edhe ju. Po khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, është e drejtë e udhëhecit të muslimanëve që ta favorizoj, sikur më thon si vjet, zekati, vitrat do të jepen këtë fond. Dedikohet aty ku ka më shumë të nevojë. Aty se institucioni din mi vlerësue se ku ka nevojë shoqëria. Nuk mundën qytetarët me vlerësue. Që me respekt edhe për atë participimin e tyre ose për vlerësimin. Mirë po, institucioni ka mekanizma që në terren që e din me vlerësu se për cilën kategori. Përmendi hoxha, përmes shoqatës bërë të ndihmat që bëhen. E si vjet, sikurse edhe viteve të kaluara, tek ne kemi është fi sebilillah, në rrugën e Zotit. Është ky fond aktiv që Bashkia Islame për këtyre 8 kategorive, 8 fondeve ku mund t'jepet sadakatul fitri, e ka privilegjuar, ka bën zyrtare se duhet më dhonë në këtë fond. Dhe vitrat janë institucional, duhet kanalizohen në për xhami. Edhe unë ja thash këtë përgjigje atij që më pyeti. Nuk duhet shkepmi gjithandej, edhe nëse ke aftësi me ditë se sakt dikush e meriton vitrin. Kemi raste ku japin vitrin njëri tjetrit të afërme. Po na duhet me ditë se atëherë ti e ke dhënë dikun ku s'bën me dhënë. Ose në anën tjetër ke menduar se dikush është i varfër dhe ja ka dhënë vitrin. Në fakt s'është i varfër që e meriton ai vitrin. Unë nuk e di ose mund ta kesh përdorur atë vitër që e çesh. Me hin kret prizrenit, nuk e di a është dikush që e meriton vitrin, bashkë këtu nëse marrim nga aspekti i varfërisë. Që i plotson kushtet me ia dhënë vitrin. Po flas për Prizren. Nuk ka tasë kategorie që me det s'ka buk sot për sot. Nuk ka. E tash si ne do t'ja japim vitin dikujt që se meriton. Bamirësia është diçka tjetër, vitri është diçka tjetër. Bamirësia është diçka tjetër që na do me bën hajrat, ti mundesh me dhon dikujt edhe duke pas këtë kushtet, ti japësh një hedi ose një bamirësi apo. Ama te vitri është diçka tjetër. Unë e kam marrë si shembull edhe po përfundoj sikur te çështja e namazit. Xhamati duhet ta jep vitin në Bashkinë Islame. E tash, si ajo puna kur
kur xhamati na u falem, e falem namazin e teravis, u lidhem mas imamit. A i lexon imamin rregull, a si lexon imamin rregull, nëse si lexon eventualisht stakfirullah, i lexon padyshim. Por nëse eventualisht nuk është korrekt në Kur'an, përgjegjësia i bie imamit. Na te Allahu kemi kabul se na ka mësu pejgamberi me u lidh imamit. Ktheo për kiblës ju disa imamit. Ju disa imamit. Tash xhamatit duhet ju i disen imamit, duhet ju i disen bashkisë islame, me vitra, me ndihma, me përgjegjësi, me kërkim të shërbimeve, me efikasitet në shërbime fetare, në jetën fetare, në përgjegjësi me të gjitha, me haxhe ku ta di. E tash sa jemi na si imam korrekt, e xhamatin këtë rast e ka kabul, përgjegjësia para Allahut neve na bjen nëse nuk jemi eventualisht korrekt. Por jo të kemi aso hezitime, kështu kemi këso raste kur një xhamatli thotë nuk më pëlqen me ky filan imam, dhe tash përmes filan imamit është për inatë personale. Kret e ndërlidh dhe në gjendje me him në gjunahe, në mëkate, veç se s'po më pëlqen për ndonjë kështu kret parëndësishme. Prandaj ti hekim këto klishe prej vetdijes. Tash kur jemi tek vitri, shpesh herë dëgjojmë ato përzime që e bëjnë xhamatin përgjithësi zeqatit edhe vitit. Edhe këtu kishe kërku për ju një sqarim, çka është zeqati, edhe vitri përmendet për çka jepet. Shkurt nëse ka mundësi. Zeqati është 2.5 që jepet nga pasuria e mbetur gjatë 3 vitit. Nëse të ka mbet ty një pasuri, pare, 2.5 jepet për asaj nëse rrok një sabi ose pjesa kulminat që duhet me nxjerrë zeqatin, gjatë 12 muajve kanë me tash është saktu 3.000 euro nëse i ki në konto ose në shtëpi ose në kulet ose diku. Masa kur fillon. Po, një sabi që quhet. Dhe prej ato të jep 2.5, jepet edhe në dukat. Ajo llogaritet gjatë vitit çka ka mbet. Gjatë 12 vitësh, po gjatë 12 muajve në vit. Dhe zeqati jepet edhe të mbjellura. Zeqati jepet edhe në biznes, kur ka njëri në biznes tjetër. Me po çka është interesant që njerëzit në Kosovë janë shumë të paktë ata që dhajnë zeqat. Dhe na mendojmë kur folëm për zeqatin, mendojnë që sadak. Zeqati nuk ka sadak. Allahu xhelle shanuhu në Kur'an asnjë vend se ka përmend zeqatin veç mas gjithmonë ndërlidh me namazin. Ka thënë wa aqimu s-salat wa atu z-zakat. Falë namazin, jep zeqatin. Është farz prej farzë, është tyll fundament i Islamit. Dhe është prej kushtet e Islamit. Dhe nëse mohon të zeqatin, nuk je musliman. Nëse mohon, nëse neglizhon, je gjunaqar. Nëse e harron, këtu jem për ta përkujtu. Nëse nuk do me dhanë, atër ki përgjësit të dhe Zotin, nuk me ta marrën me zërë. Mi po ne kam obligim, si hoqë edhe të dhe i tjetëri, që njerëzit të informojmë, të ju spjegojmë, të bindum që zeqati është farz me nxjerr për fukaran. Nuk është pjesë e jotja ajo. Edhe të mbjellurat, të korrurat. Krejt këto që banë është për fukaran, po është pastërti për pasurin tënde. Dhe të regohet një rast që një njëri e ka ndëgju një za nga qielli duke i thënë res, ojre, shko dhe lësho shiun në filon hadikan, në filon bashten, kopshtin e njeriu. Dhe këtë thot kam qenë shkretin dhe kam ndjekat ren, derisa kam shku disa orë lartë dhe po shoh që ato ka lëshu Zoti shi. Kam i dhe kam pyet, kam thënë a jeti filani, dhe të po unë jem. Thot vallahi kam qenë shkretin këtë zaj kumni, duke i thënë dikush res, oj re, shko dhe shoshi në filën vendi. Thëm tregon më thuaj çka bën. Thot unë kam të mbjellura këtu. Edhe grun, edhe hurme, edhe tjera. Edhe ndaj këtë pasurin 3 vende. Një vend e dha për të varfër. Pjesën tjetër e daj për familje dhe një pjesë e la për me mbjell vitin e ardhshëm. Thot vallahi kjo është e vërteta. Njeri do të më ndan 3 pjesë. Një mban për vete, familjen tonë nevojat e tua, një mban për me mbjell në të ardhmen dhe tjetën e ki farz, obligim. Farz sikur namazin, sikur se agjerimin. Dhe ka për njerëzve që mundon me dhanë sadak. Ndërsa zeqat ka me nxjerr 1.000 ose 2.000 ose 500 ose 10.000 ose ka me nxjerr zeqat, shka një jep një 300 euro sadak edhe e kryva zeqatin. Nuk është e kryva zeqatin. Ajo është mashtrim.
pe mashtron veten, jo Zotin, sepse me laqet shkrujnë, dhe Zoti është i gjithdijshëm, dhe e din çka mendon ti dhe çka para mendon dhe çka do me mendu dhe çka kemi mendu dhe çka do të mendojsh. Ai është krijues, ai është Allah. Me po ju duke mashtru veten tonë. Dhe po e përfundoj rreth zakatit, tregon një dietar prej Egjiptit, thot Shekishke, thot e kanë hap vorrin e një njerit një pasanikit madh, 3 herë kanë hap vorr për ta, 3 herë kanë gjetë gjarpën në vorrin e tij, duke prit. Kur i kanë pyet familjarët çka është ky njeri, thot ka qenë pasanik i madh, ka qenë biznesmen i madh, kur zeqat s'ka nxjerr. Thot atëherë varros në këtu se ky po e pret. Zeqati është një vije kuqe, nuk guxon jemi të i kalu, nuk guxon me mshif, nuk guxon me rajt, nuk guxon me mashtru, nuk guxon me manipulu, ose me justifiku, hajse kam, hajse nuk kam. Zeqatin kime nxjerr. Në mënyrë institucionale këtu, sikur se përmendi Orhan Efendia te sadakatul fitri, a është e njëjtë edhe dhënia e zeqatit? Edhe zeqati, edhe sadakaja, edhe vitrat, edhe njeriu don për qef me ndërtu diçka, është mirë që të konsultohet me imamin e tij ato ku ai vepron. Dhe mandej i kemi organet dhe kanalet të cilat kanalizohen të ndihma dhe të cilat shkojnë në vend të duhur, dhe nuk besoj dhe nuk ka mundësi që këto të kesh përdorën në asnjë formë, sa aq fort janë në mbikëqyrje dhe aq fort e di që hoxhallarët i tuten Zotin. Dhe këto ndihma janë sadak, nuk guxon mu manipulu dhe nuk guxon mu nal përqindje atje dhe përqindje atje, po do shkojnë në vendin e duhur, momentin e duhur, prej personit duhur. Dhe nuk besoj që ka vend më të mirë dhe më të sigurt se sa të konsultohesh me imamin ti ku jeton. Për shkak se çaj imam është në dispozicionin tënë, mandej ai po ta falë edhe namazin ty. Kur pja beson namazin, pse s'ja beson edhe sadakën? Shumë sene pja beson atij, ose gjitha senet. Po kur vjen puna te sadaka dhe zakati, nuk e beson. Dhe ne duhet ta ngritum këtë çështje shumë nëpër xhamit tona, edhe ne si bashkësamen, edhe si imam, edhe si hoxhallar, zakatin duhet çdo e 5 hutbe gjatë një vitit që të përmendet zakati, të sensibilizohet qytetari ose besimtari. Shumë prej tyre ndoshta ka dhe nuk e din rëndësinë e tij, nuk e din edhe rrezikun e tij, nuk e din edhe problemin çka mund të ndodhë të ardhmen për zakatin, sikurse haxhi. Dietarët janë të mendimit se nëse ke mundësi të shkon haxh, materialisht, psikikisht, fizikisht, dhe nuk shkon, të kanë zënë vdekja, nuk ka bedel për ty. S'ka bedel për atë njeri ma. Ana i qojna bedel. Hajse baba ka nxan, jalla nana ka të daj. Nuk është kjo mohabet. Islami është i drejt dhe është i prin. Dhe nuk mund të në Islam me bat tregti. Manipulime. S'ka manipulime. E ki zakatin, e ke mri nisabin, ki me dhan. E ke agjuru Ramazanin, ki me dhan, edhe nëse ti pranon vitrat, dëgjon edhe këtë. Edhe nëse ti je nevojli, i pranon vitrat, jep dikush vitrat, nxjerr edhe nëse 1 euro, 50 cent nxjerr vitër edhe ti. Edhe pse ke pranuar vitra për tjerëve, nxjerr edhe ti vitër. Sa është sevap. Pe pas Ramazanin. Gjithashtu edhe namazet, edhe agjerimi, të janë fundamenti i Islamit. Po pa to çka do me bëti? Më thuaj ti mu ka do me majt dhe çka do me vepru dhe ku do me u ringjall namazja, agjerimja, zakatja, haxhja, si çka do me dal. Hoxhbar, jemi minutat e fundit të emisionit. Unë po du të lidhem sërish me një thënie pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që kemi dëgjuar para disa emisioneve, mirë po nuk kemi ndalur shumë të. Kisha dashur për ju që na spjegoni dhe të jetë edhe mesazh i fundit për këtë emision. Pejgamberi sallallahu në një thënie e tij po thotë, kur vjen Ramazani hapen dyert e xhenetit edhe prangosen djajt. Çfarë mesazhi ky mund të na jep neve që le në përgjithësi gjurmë Ramazan në jetën e besimtarit? Është hadith interesant se pejgamberi thotë thret niza prej qiellit ja baghi al khairi aqbil o ja baghi sharri aqsir. O ti vepër miri shpejta, o ti vepër keqi ndalo. Dhe në këtë muaj, në fillim të Ramazanit është kjo, këtë muaj mbyllen dyert e xhenemit,
lidhen shejtant, hapen dyert e xhenetit. Që do të thotë? Hapen të mirat dhe malet njeriu mundet me adhuru Zotin dhe me korr më shumë të mira gjatë mujit dhe me dhon gara, sepse shejtani në anën tjetër nuk të mashtron. Zoti Dhul Xhelal thot inna shejtane kana lil insani aduwwan mubina. Shejtani është armik i përbetuar i njeriu. Pik. Dhe armikun të cilin e ki të padukshëm. Dhe ki ai që të bë vezvese. Dhe lyp derën tonë të cilën e ki më të letën ato me depërtu dhe me të sulmu dhe ato me të shti dhe me rshit ti nga dini Zotit dhe nga feja Zotit. Dhe shejtan të lidhen ty nuk të lajnë me ba punë të këqija. Dhe dietar janë dy mendime. A mbyllen krejt e gjin të lidhen apo lidhe vetëm iblisi? Unë mendoj që vetëm iblisi lidhet. Krye komandanti i dreshnev. Ai lidhet. Dhe këta gjint shejtan të vogël ta manipulojnë sepse prapë shohim ne për njerëz që këta të jetë veprojnë keq. Dhe njeriu kur vepron keq i ka dy sene. Ose e ka egon e vetë nefsin e tij, ose e ka dreqen që ai e shishmon dhe e shtyn deri e rrshet deri në atë veprën e keqe. Dhe në ditën e Bajramit, kur ne falem Bajramin, zbesim me laçe dhe na presim dhe na përshëndetën dhe na dhojnë selam krejt njerëzve. Atyne që janë kam, atyne që ecën, atyne që janë unë, po jo ata që janë flajt në shtëpi. Ja, ata si përshëndeten. I përshëndet ata që janë lëvizjen, me shku me fal Bajram, dalin të gëzum, dhe mandej na kemi me dalë në Bajram me laçe të na përshëndet. A dreçi iblisi në adit del të kukat, të bërtit. Ku për ne, që sa muj i kemi shti njerëz me bë gjunahe. Këta kanë agjeru, neve Zoti na ka prangos. Këta kanë bë ibadet. Zoti ka fal, edhe të shohim prap. 24 orë të shtim njeriu me gabu. Munda me gru, mu i dhnu, me rre fëmit, me bë kurvni, me mashtru, me hangër hakin dikuj, me mashtru në biznes. Mos me ngunan, mos me dash bab, jetimin me hangër mallin e tij. Këto prap fillojnë njerëzit të i mashtru shejtan dhe duke i qitë deri në atë gjendjen të cilën kanë qenë më herët. Dhe kur po vjet dita e Bajramit, unë habitem me disa njerëz qysh mi thanë për haj Bajrami, se për haj Bajrami është më gëzu, është festë e madhe. Dhe po të mi thanë të dikuj për haj Bajrami, çka për haj? Për haj që s'ke agjeru, për haj që s'je fal, për haj që vite s'ke dha, për haj që babë nasi ke dasht, për hajrë që taravis ke fal, për hajrë që zeqat s'ke dhan, për hajrë që namaz natë e ja, për hajrë që natën e kadit se ke taku, për hajrë që asit mirë se ke ba, jo për hajrë ti s'ki për hajrë, ti ki për shërë. Jo të zero, po minus. Po ti kërkon si e, nuk vlen për ty aj për hajrë. Dhe ke ka me traditën, se fetarisht që shpithu për hajrë Bajrami kujna. Pa ja su qos me fal Bajramin më ndej. A i qot ke dikur ka ora 1, edhe qot thot shka bë Bajram, me kanë me bë Bajram, por nuk është ai Bajramit. Se po të ishte i Bajramit, do të ishte edhe Ramazanit. Do të ishte Ramazanit, do të ishte edhe Kur'anit. Gjithmonë duhet prejmë në të mira, do t'i afrojmë atë me shpresë se një ditë do të zgjohet. Pavarësisht se familje patjetër, po unë si hoxh e kam të drejtën që ti tham atij direkt se çka po pretim me thonë për Bajramin. Si humbs, si falimentues, si bankrotues, si mashtrues i vetvetes tonë, duke rrejt veten tonë dhe zemrën tonë, e s'ka për ty për hajt. Për hajrë ka për ata që kanë agjeru. Po ata që nuk kanë agjeru kanë qenë smut. Për ata pa tjetër ka Bajram. Po jemi të folë për ata njerëz të cilët janë të vetëdijshëm, të qëllimshëm, apo kupton? Dhe të stimuluar nga nefsi i tij dhe mendjemasia e tij, çka o Ramazani, çka o namazi, pse të falem unë, pse të shkoj këtu, po dhe nuk e di pse valla. Atë ripë përgjigjen vetit. Po mos prej tani më vonë me ka barabar se nuk jemi barabar. Unë agjeroj 30 ditë, e fal namaz, e fal xhuma, e ai tjetri agjero. Subhanallahu, çfarë hadithi i madh është. Thot pejgamberi thot men sama yawman fi sabilillah ab'ada Allahu wajhahu min an-nar 70 kharifa. Kush agjeron në ditë në rrugën e Zotit Dhul Xhelal, Zoti xhelal shanu do t'ia largon fytyrën e tij për xhenemit 70.000 vjet. 70 vjet. Dhe ka prej pleqve që i kanë 80 vjet i ka gjeru 75 Ramazana. 70 Ramazana. 69 herë 30 dit herë. A di sa largë shkon ai pe xhenemit. Së është xhenemin kur. Së është pe vendet xhenemit. Dhe ky që ka gjeru 70 Ramazana, 60 Ramazana, ka gjeru në verë, në dimën,
e në punë, e në rrugë, e në udhëtim, e i smut, e i lët, e raskapit, e pa hongër, e pa pi, e në frikë kur kemi qenë para 20 vjetë në Serbi. E po krahazohet me mua që s'kam agjëruar si ditë, e si më fala si ditë. Po nuk shkon kështu se Zoti ka një prej emrave të bukur El Adil që është i drejtë, nuk ka atje me shku duke mashtru. Po drejtësia e Zotit do të ndanë ditën kur dalën para ti. Ke agjëru, ke vepru, do të fitosh. Sikurse në dynja tek ne i shef nxanca studentat, te dy të një klasë, te dy të një bank, librat e njëjta, mësuesi i njëjtë, ky me 5 ky ngel. Po ngjesës ke punu. Ç'është për të ti më kalu me 5 ose studenti ose ai tjetër. Edhe në këtë dynja, ne jemi krejt. Sy, vesh, hun, fyt, pun, mendje, shkollë, logjik, ti agjerim unë jo, ti falu unë jo, ti në haxh unë jo, ti respekto babën on që ndëm. Mirë, po nëse dojnë më përmirësu, a kanë kohë, edhe 3 ditë arsye ti kemi Ramazan. Zoti po thot, "Wala la taqnatu min rahmetillah." Mos jepni shpresat e Zotit, po më folën nëse vdes. Nëse vdes mos ka shpresë pa shpresë. Ke mbjell çka ke mbjell, do të kash atje. Ke punu çka ke punu, do ta mësh libën para Zotit. Te Zoti nuk mungon asnjë sa fërmia e atomit, krejt çka ke vepruar mirë dhe keq. Dashku me laçja në krahun e djathtë dhe me laçja në krahun e majt. Dhe kemi mundu prapë mashtru. Edhe me raj Zotin e kemi thënë s'di më Allah. Po Zoti kemi të qitë kemi thënë iqra kitabe li nafsik. Lezo librin tonë. Fletushkat e tua, veprat e tua nuk I ka të majsh. Se je me dy sigurima, dy melaçe, të cilat la ya'sun Allah ma amarahum, nuk bëjnë gabime që I urdhën Zoti. Allah I ka urdhëruar këtë me nejt. Dhe ato shkruajnë këtë çfarë vepron ti. Edhe kur pendohesh, edhe ato I shkruajnë. Mirë po, unë jem për aty në njerëzve që kam qef njerëz të mi gëzu, mi përgëzu, mi marrë myshde. Mirë po ati njeriu të cili s'ka asnjë të mirë, çfarë myshde mi marrë. Po ati do të me këshillu dhe me thonë, vonë është nesta me kërku falet e Zotit, tash nisja. Tash nisja me njëherë, se nuk ditë kur na vjen vdekja. Edhe s'ditë që do dalën para Zotit dhul xhelal. Mirë po, Allahu xheleshano inshallah na I fal gjunahet tona. Unë nëse kisha pas kohë 2 minuta me se jemi të gjunahet, ndoshta dikon e kom përmend, po përmend prapë se po lidhet si tem, ka qenë Harun el-Khurasani, ka qenë një njeri, ka qenë prej Khorasanit, është prej Iranit, është një qytet që quhet Khorasan. Dhe ky kishte emrin Harun el-Khurasani. Dhe kjo ngjarje ka ndodhur në kohën e Imam Malikut, Malik ibn Dinarit. Dhe Malik ibn Dinarit thotë kam shkuar në haxh dhe mes e kemi kry Arafatin, mes e kemi shkuar Mine. E kom pa thot në ëndër që një zot prej qiellit më ka thonë inna Allahe qad ghafara jami'an illa Harun el-Khurasani. Zoti dhul xhelal I ka fal të gjithë veçse Harun el-Khurasani nuk I ka fal. Thot jam çu mufzi'an, I trishtum. Dhe kom rathet njëjtën natë, prapë kom pat njëjtën ëndër. Kom rath njëjtën natë 3 herë dhe kom shku e kom lyp ku është Harun el-Khurasani prej haxhive. Edhe po më thonë çaj njëri atje. Kam shku thotë kom pa një njeri me një mjekër të bardh, I shty mosh, duke u fal, duke u lut, Kur'anin atu afër, kom prit deri ka dhënë selam, I kom thonë a jeti Harun el-Khurasani, thotë unë jam. Thotë lutna shaki me mu, thotë kom pa thotë në ëndër, pi thot ai njeriu Harun el-Khurasani, thot ti e ke pa në ëndër 3 net ran, duke thirr prej qiellit, që Zoti ka fal këtë haxhit, përpos se mua s'm ka fal. Thot pa më largohu thot. Imam Malik ibn Dinarit thot vallahi thot jam hoxh, thot jam dietar, nuk largohna pa ditë shkakun e kësaj pune. Thot vallahi billahi. Që 40 vite thot unë bëj haxhin. Që 40 vite në këtë kohë mas Arafatit, Zoti ma qenë ka një njeri të sinqert, ka një njeri evlia. Edhe merr mysh dhe Zoti dhul xhelal që mua s'm ka fal. Po thot çfarë gjuna I ke bë? Thot e kam bën një gjuna. Natën e fundit muajit Shaban. Kur të nesit u dufke më qua xherushëm Ramazan. Thot kam ardhi pit, kam pi alkohol, kam qeni tu për vedijen. Dhe nana thot ka dalë të dera dhe më ka bërtit. Duke më thonë Allah I të vraft, krejt njerëzit po pastrohen, po lexojnë Kur'an, e namaz po bajnë, e ti ke ardhur me alkohol në gojë. Thot e kom shlytët nanën, a pe thot më ka kap nana, thot ishte kanë me një forë
duke përgatitur ushqim, thotë e kam shtyr thotë fort derisa ka hyrë në furr edhe është djeg. Unë thotë kam shkuar në dhomë, po më thotë gruaja, thotë Allah i të vraft nanën e ke vra, a dhe mu dhe me vra, thotë mas pak kohë më ka dalë në pija dhe kom pa që shakon vepru. Prej asaj dite, haxhin për çdo vjet. Një ditë agjeroj, një ditë ju. Sadakët pasurinë e dha. Nuk maj, as nuk kam as një sen në një hije, unë e flaj edhe pushoj. Vetëm Zoti më fal, pa Allah s'më fal për shkak se nanës që e kom bë. Do thotë as haxhi, as namazi, as agjerimi, as kur gjë krejt bin poshtë kur shek e bën nanës. Dhe të njëjtën natë ditë e ka pa Malik ibn Dinari prap njëjtën ëndër. Dhe i thot në ëndër, sikur se dikush prej qiellit, ka thënë oj Malik, Allah i ka gafara Harun al-Hurusanin. Sa dhe falit është Zoti ka fal Harun al-Hurusan. Thot Malik ibn Dinari thot kam shku se u bënin gati haxhit me ec. Me marr rrugë për shtëpitë e tyre, thot e kam thirrë Harun. Thot më kanë dëgjuar dhe u kthy. Pi thon vallahi kam pa ëndër pram që Zoti ty të ka fal, thot ka ngrit rjerë. Ka ngrit frymnat, thot edhe ka ra prej mjetit udhëtimit, prej devës në tokë dhe ka vdek prej gëzimit që Allah i dhul xhelali ka fal. Dhe falja është në dorë Zotit, jo në dorë njerëzit. Ne si hoxhallar kemi të drejtë mi spjegu, jo bileta me shpërnda, ti në xhenet e ti në xhenem. Ty të ka dash Zoti, ty s'don, ti të kam shiru, ty s'kam shiru, nuk e dim kur. Do shta njeriu në sytë tonë më i keqi, po do të futet në xhenet para hoxhallarëve. Se dim në atë punë. Ai në dorë Zotit. Mirë, po ne duhet të kërkojmë falje nga Zoti. Të lusë Allahun dhul xhelal që Zoti i madh të na përmirësoj zemrat tona. Amin. E lusë Allahun xheleshanu që Zoti të na ruan familjet tona e vllatet tona. Amin. O Zoti i madh, na ruan qytetarët tonë prej kësaj smundjes, të cilën s'ka shtëpi që nuk e ka plu. E lusë Allahun xheleshanu Zoti i madh agjerimin ton, sadakajet tona, vitrat tona, zjarretet tona të na pranon. Amin. O Allah që po të lut na ja Rabbi këto ditë e fundit Ramazan. Dhe para këtyre njerëzve që po na ndëgjojnë, ja Rabbi o Zot na i ruan shtetin ton. Amin. Ja Rabbi na i mbron kufit ton. Na i forcon ushtrin ton. Na i ruan rinin ton, na i bashkëparin ton, ja Rabbil alamin. Amin. Hoxhbar, të falenderojmë që sonte ishit mysafirimi dhe nga obili që erdhët pranë ditë agjerimi, ditë e nxehtë, jo si ditë e parë të Ramazanit. Mirë po dhash Zotit që tërë këtë mund t'juajnë t'jo shpërblej në ditët më të vështira kur do të kemi nevojë për këto të mira dhe sevapa. Dhe një herë në emër të Bashkisë Islame për Izrael, por në emër të stafit të Besa, ju falenderoj që ishit sot me ne dhe me të vërtet na heshut këtë karvan tonin në këtë ditë të fundit të Ramazanit me këto mesazhe dhe këshilla që na i dhat. Allah shpërbleft, unë vetë se kam një problem të vogël që gjatë edhe para Ramazanit dhe gjatë muajit Ramazanit më kanë ftuar shumë për televizione. Mirë, po kam pas arsyetim dhe nuk kam mujt me shku dhe ju kërkoj falje tash sepse kanë më shkruajt shumë që pse s'kam shkuar edhe të tjerë. Mirë, po kam qenë seriozisht kam qenë i ngarkuar edhe me provimin e doktoraturës, po inshallah besoj që ata janë dhënu dhe këtu kam ardhur për shkak se veç e liru pa nga obligimet që kemi pas. Edhe inshallah ata televizionet kanë qenë nga Prishtina, nga Prizreni kemi thënë, Prizreni ka përparësi për Ramazan spo. Për gjëra të tjera. Faleminderit që ishte pjesë e emisionit tonë sonte. Të nderuar të shikues, po dashur të shtoj asgjë tjetër nga gjitha ato që i thanë sot mysafirët e mirë të juaj në këtë natë të sotshme, në këtë natë bereqetshme, në këtë natë kur neve lutemi tek i Madhi Zot që të arrijmë atë natën e Kadrit, ajo natë që edhe mbrëmë tham është më e mirë se 1000 muaj, jo se 1000 muaj, po më e mirë se 1 muaj. Prandaj duke u munduar që të përfitojmë nga gjitha këto ibadete që i përmendën hoxhallarët tanë, që i munduar të bëjmë gjatë Ramazanit, dhe këto ibadete kanë lënë gjurmë në trupin tonë, në vetët tona, në shpirtat tona, në zemrat tona, në mendjet tona, lutim Zotin që edhe pas Ramazanit të gjurmët e Ramazanit, të gjurmët e imanit, besimit na ndjekin në jetën tonë përditshme, sepse vetëm kështu do të jemi të lumtur në dynja edhe në ahiret në të njëjtën kohë. Duke shpresuar se takohemi edhe nesër në karvan, ju përshëndes. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Faleminderit.